fëtë Big Brother VIP Kosova, pak njerëz e kishin idenë se kush ishte Katërkicaj. Por, gjërat ndryshuan shpejt për gjatë aventurës e saj në shtëpinë e vëllait të madh. Bukuria, modestia, transparenca e qiltërsia bën që Kateri shpejt të fitonte zemrat e publikut. Një kast i qërë protagonistësh, me shumë prej të cilëve, aso kohë ajo krijoi relata të mira. Por sot, si e gjikon ajo hyrje në Big Brother edhe me kënga ish banorët mbon akoma kontakte. Normalisht jam kohë për shumë tjetës, edhe për sot e falenderoj shumë vllavin e madh, Ylkën edhe Libertën. Me Ilirionën, Odrin, Shqipën, me këta ma shumë kam kontakt edhe me Vesën ka pak. Me këta du me thonë për momentin që ku më dollë jashtë, të nkonë du me thonë Konstantin akon të folë dhe të dollë. Me Shqipën tash më karo mu taku, se s'kena mujtë kërqysh mu koordinu me taku një nga tjetërën, edhe para dy dite kja Shqipëri më ka pritë që mirë. E në kërë që ka banë për të ex për Big Brother, a ka da si personajës, që në shanë për nësilë me mirë me ty, ose të kanë dollë ndryshet që kime ndu vrena shpisë, ose? Janë disa personazha që komenu jashtë që janë njëhtë si mrena, që s'ka pos të bëj kur gjë heq si mrena si jashtë, do me thonë njerëzit janë... Jashtë kur kena do njerëzit të i janë konë më ndryshe. Do me thonë kosh s'pëdis edhe nuk ja vlinë më full për ta pësëm. Pa dollur tek romanca, po ndalemi tek miqësia që Kaderi krijoi me Albi dhe Gout, cilat janë raportet aktuale të dyshës. Me Albin vetë shkum full një dy herë edhe aq do me thonë s'kom pas ma shumë kontakt. A po me në më taku me të kur të vjen ose t'i shka, sepse ti ju kina pasi shumë të afer të amra në shpis. Pse jo kur të vjen. E pret? E pret, pse jo. Okej. Në Big Brother VIP Kosova, Kaderi gjeti edhe dashurin. Djaloshin që më pas doli edhe fituesi edicionit të dytë, Lumbardh Salihu. Dyshja, Kader e Lumbardh jetësuan lidhjen e tyre edhe jashtë shtëpisë vllajit të madh, gjatë gjithë kohës bashkë, brenda e jashtë vendit. Por, me gjasë mësyshi nisi t'i kapte, krizat filluan dhe Kader e Lumbardhi dështuan t'i të i kalojnë ato. Ishte pikërish Kaderi ajo që njoftoi ndarjen me anë të Instagramit, duke theksuar se po ndihet e lënduar. Pra, cila është e vërteta? Çfarë nuk shkoi, pse u ndon Kaderi dhe Lumbardhi? Lidhja jonë, du me thonë, mrena u konë bikë sa i nako në konë super fantazi, po jashtë kur kena dojë su konë që ashtë. Edhe du me thonë, Lumbardhi mrena u konë kretë ndryshe dhe jashtë jonë balafaqu me një njeri kretë tjetër. Thash, du me fujtë për to kur gjë kjatë se i keqi ka me gjithmon me të keqen. I uroj fatë, sukses, njëtë në vetë. E dine që edhe më harët kur i në ndo, i kumë dhonë edhe shansën e dytë me provu paj, së diti me trajtu mirë qatë qanë se e kumë jo. Në një postim të anin e ku përmen të rathin, kader, si pak ma... Edhe ke fshima ndej, nuk se ke përmen të rathin, e po vese që nuk u kom prej kur gjëhiqet, se e di që ti nuk bën në sajnë shkele shka. Mas pari ju e dine që unë jem kone dhe mrena gjithmon drejt për drejt edhe që ta shem drejt për drejt. Onë e qatë postim nuk e kumë bo, po e ka bo një faqe e TikTok-e që është iconic as dhe qka, u konë emri faqes, ata e kanë postu, e kanë marë postimin tem që e kumë qitë, vetëm jom e lëndu me une, vetë këtë lidhja, do me thonë, e lëndu me të është ko shumë sanë në të, edhe është ajo në mes një vadin që në veç nga dytë e dina pëse jom lëndu. Një përgjigje me po jo, a për shjet të traftia me lëndimin të ndë se jo? One nuk du me fojtë për këtë pjesë. Burimet e privesë kuptuan se Kaderi nuk ishte eftuar as në ahengun e fejesës e vëllait të lumit. E të njëtat burime zbuluan që edhe lidhja tyre nuk u aprovua dot nga familja e lumit. Ata e dinë veç ma mirë këtë pytja. A e të jo në pjesë? Nuk du me full asë për këtë pjesë. Ata e dinë ma mirë. S'kam pësa me full për familjen e tina, unë e muj me full veç për familjen tam. Qka do me thonë kja kada? Qka do me thonë, shumë sana është do me thonë. Që unë e thjesht muj me full veç për familjen tama. Kur dela intervjist, pëtën e ata e dinë ma mirë që shumë përgjitë. Ndo një mundësi për ribashkem? Kërkosh nuk i në lidhja për mundo. Unë e për vete ku menu për magat, po s'na ka hecë, nuk ka një ribashkem me një një tjetërën. Nuk për nga smoj më shumë, një pyetje konkrete për Kaderin.
Po ta takonte në rrugë Lumbardhin, a do e përshëndeste? Nuk besoj që jap një përshëndetje, po mjen keq, po nuk jap. As përshëndetje? Jo. E tani dalin pak tek Turqia. Kadiri mori vëmendje edhe atje. Atë e krahasuan me një ikon të kinematografisë turke. Është një aktore super e mirë, do me thonë që ka bu buj krejt Turkien, edhe tipër e favorizoj si aktore që është, Turkan Shoroj, po më kanë gjajsu, ka pak, qështo? Po të krahasuan? Ka pak, po më kanë krahasu. Dyert duke se janë hapur. Kadiri tani më është bërë pjesë një projektit gigant në Turqi. Me shumë rezerva, ajo na shpalos pak detaje për prive. Është u bu një projekt super të modhe, atje që më kanë ftu se serial edhe diçka është edhe për film, po nuk muj me jap shumë edhe detaje, besoj që muj në tjetër kini me pëmorë vesh edhe ju, edhe kismet në ashtë apolin pja tjeshit me ka mirë. Është të shku gjithka është perfekt. Ma mirë se që e ke prit. Ma mirë se që e kumë prit, do me thonë, sanet mu ndodhë dhe në gjithë mund njetë spontane, shumë sanet më ka ndodhë, do me thonë, sanet e mira mund bim të për spontane. Edhe në Turki njëti sanë më ka ndodhë ti për spontan në kartë, edhe du me falendru një mikeshën ta me Linën, që më ka një mund në Turki shumë për këtë aspekt. Këtë intervist për e përmbylli me një mesaj nga Kadiri, dedikuar të gjitha vajzave që e vuajnë ndarjen nga partneri. Krejt famnave që duhet më konë krejt famnat forta, na veç emrën e kena famën, që mujna qdo sen me bua dhe qdo situat me te i kalu. Dhe me thonë qdo svit, na një duhet me te i kalu se kena me pa tjetër, se jena femra. Edhe zvon me lion kërkan me qkel, që unë kam, të i vetë vetës, unë jam që kja edhe shumë okej. Okay. Nuk i kësha thonë asë një femnes me vujt, këshyre vetën pas qyra edhe thoi unë jam e fort, kaq. Edhe për fond për mishë të mi, falimderit shumë, e falimderoj me shumë zemër familjen tem, falimderit që ma jepne më bështetjen, edhe ju du shumë, e falimderoj gjithashtu edhe shosnin tem që janë tanë ku unë bashkë me mu, që së mjojnë asë një moment më mërzit për kërgjajet. Ju dua.